një protagonist në sistemin e mparshëm të drejtësisë, ka të gjithë formimin e nevojshëm për të ndjekur këtë punë, pasi formimi juridik në të rast është shumë i rëndësishëm, por ka edhe sfidën që gjithë ato që i ka thënë Blerinës në parlament, tani bashkë me Blerinën dhe bashkë me tjerët t'i adresoj. Këtu nuk jemi vend shumë i vogël ne për të ndarë në shumë pjesë, dhe kur vjen puna tek politika, ndarja është edhe natyrshme sepse jetojmë në një sistem demokratik, por kur vjen puna tek shteti, kur vjen puna tek objektivat e përbashkët, për aq kohë sa na jepet mundësia, mirë është që të përpiqemi së bashku. Tani, kjo është në një farë mënyrë edhe një lloj sfide personale, se dhe mua nuk më ka kursyer zotëria kur kam qenë në parlament, tani ta shohim se si i bën gjërat për cilat nuk na ka lënë gjë pa thënë ne, që nuk i bënim ashtu si duhet. Dhe këtë e them me shumë sinqeritet, pa asnjë ironi, por realisht të kalosh nga fjalët tek ose nga teoria tek praktika e punës, është njësoj si të kalosh nga poezia tek romani, është një tjetër histori komplet. Gjithsesi, disa gjëra duhet t'ia vëmë vetes detyrë dhe t'i bëjmë. Nuk bën sens që inspektoriatet mos kenë plane të punës dhe që inspektorët nga ai që e ka fushën e përgjegjësisë në mes Tiranës deri tek ai që e ka në një qytet vogël të mos kenë përpara planin e tyre të punës dhe të mos përgjigjen për planin e tyre të punës, por të dalin nga shtëpia si gjahtar që nisen në për drejtime të ndryshme për të kapur në gjë. Kjo nuk mund të jetë mënyra si funksionojnë inspektorët. Dhe aq më tepër akoma, unë besoj që ka ardhur koha që ne të mos veprojmë në nivelin e inspektimit me befasira, a thua se po kapim diversant dhe armiq në radhët e sipërmarrjes. Sipërmarrja lajmërohet, i parashtrohet programi tematik i inspektimit dhe bëhet inspektimi. Ne qëllimi ynë nuk është i kapim gabim, qëllimi ynë është i ndihmojmë që të vetë korrigjohen edhe kur janë gabim. Kështu funksionon në gjithë Europën, kështu do të funksionojë edhe këtu. Tjetra që është barë e kryeinspektorit përgjithshëm dhe e inspektoratit përgjithshëm është të racionalizojmë vizitat në dyert e biznesit. Nuk mundet dot një sipërmarrje të harxojë një kohë pa limit për lloj-lloj inspektimesh që i vinte dera. Dhe sensi i kësaj reforme shkon në këtë drejtim, që të gjithë janë pa diskutim të kontrollueshëm nga të gjithë, por nuk mundet dot të sulmohen me gjithë farë lloj inspektimesh, por